dhe lumë për këta besimtare që vendosin të praktikojnë urdhën e Allahut Azza wa Jalla, që Allahu ka urdhëruar që vajza besimtare të mbulon trupin e saj. Pikërisht për këtë arsye thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në vargun e hadithit që i përmend katër tipare për besimtarën e cila do të jetë banore e xhenetit, dhe njëra nga tiparet që përmendet dhe thot aty Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, dhe ruan namuzin e saj dhe nuk i shfaq bukuritë e saj para burrave të huaj. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për këtë femër që i ka këto katër tipare, dhe njëra nga ato është e pra edhe mbulesën, i thuhet kësaj besimtarës: oj besimtare, hyn, oj robneshe Zotit, hyn xhennet ka cilat derë e xhenetit të kesh qef. Një besimtare që për Allah dhe për hir të Zotit i mbulon bukuritë e saj dhe mundohet që të praktikon këtë urdhën të Allahut Azza wa Jalla për të ruajtur namuzin e saj, për të ruajtur nderin e saj, dignitetin e saj, vetëm e vetëm pëse Allahu kështu e ka këshilu dhe Allahu kështu e ka udhëzu, kjo besimtare ka shpërblimin me xhennet. Andaj, lumë për këto besimtare, na i përgëzojmë me përgëzimet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe i inkurajojmë gjitha besimtarët që janë me hamendja të mbulohen, të mos mbulohen. Janë shtash, i kemi tregun e xhennetit të hapën para Ramazanit, mbulohuni. Bëjnë njëtë për hirtë Allahot Azogjen, ndryshojnë jetën tuaj, ndryshojnë raportin tuaj me Allahon Azogjen, dhe këtë pun bëjnë vetëm për të madhin, Zotë, mos shikojnë qëfar do të flasin njerëzit, mos u hamendni as pak në këtë iniciativ të mirë, së është e hajrit e cila sjedh nga cina Allahot Azogjen, dhe mos u vini as pak me thashet themet, porse pastrojnë njetën, lidhuni për hirtë të Zotit, bëjnë këtë pun, dhe me në iniciativën mbulohëni duke lutë Allahun Azza wa Jalla që Allahu gjitha mëkatet e të mëta të mbulohet dhe Allahu të mbulon juve me mëshirën dhe rahmetin e ti të gjithë dhe të madhë dhe ju strehoft në xhenetet që Allahu ka përgatitur për besimtarët e devotshëm.